Në kuadrin e përgatitjeve për Festivalin Folklorik Kombëtar Gjirokastër 2023, Bashkia Lezhë organizoi fazën e parë të konkurrimit të grupeve të saj folklorike, përfaqësuar nga Lahutar, instrumentist popullor, këngëtar e valltar nga qyteti, fshatrat dhe gjithë njësitë administrative. Siç bën të ditur drejtori i Pallatit të Kulturës, kantautori Mark Gjoka me Eshtri Mall, në këtë konkurrim performuan 19 grupe, të cilat dalluan për seriozitetin e përgatitjeve, duke u fokusuar tek vlerat burimore folklorike të gjithë zonave të bashkisë Lezhë. Erdhën rreth 19 grupe dhe individ, pothuajse nga të gjitha fshatrat dhe qyteti i Lezhës. Interesant ishte mbi të gjitha dashuria që këta bardhë të folklorit vazhdojnë të kenë për trashëgiminë kulturore lezhiane, që është një shpresë e madhe edhe për ne si bashki, që të ndërtojmë ide, vizione, mbi to të ndërtojmë projekte, në mënyrë që trashëgimia kulturore lezhiane edhe për 20-30 vitet e arshme të ketë mundësi të zhvillohet, të ruhet dhe të transmetohet në presa. Në këtë manifestim folklorik veç emrave të njohur të interpretuesve të folklorit, pati dhe shumë interpretues të rinj si në grupin e valltarëve, këngëtarëve e instrumentistëve popullor, të cilët sollën pjesë melodi e veprime koreografike të paekspozuara më parë. Sipas programit që ka grupi organizator i Këshillit të Qarkut Lezhë, konkurimi do vijojë dhe në bashkitë të tjera të këtij qarku. Antari i grupit të punës, poeti Viktor Gjikola, i shprehet se me përgatitjet që po bëhen synohet pasqyrimi sa më real i vlerave burimore të folklorit të rajonit të Lezhës. Kjo ishte konkurimi i parë për rrethin e Lezhës. Ne do të vazhdojmë edhe në rrethin e Mirëditës, edhe në bashkinë e Gurbinit, më false për dora fjalën rreth, po bashkinë janë ato, ku do të përzgjedhim dhe atje bardhët e numrat që do t'ja paraqesim komisionit qendror të festivalit Gjirokastër, dhe ai do të zgjidhë numrat dhe ne do të hartojmë një program i cili mendojmë që do të jetë konkurues në kuptimin e pasurimit sa më real të vlerave burimore të folklorit të rajonit të Lezhë. Përgatitjet për konkurimet e rallës vijojnë të jenë serioze me objektiv për një paraqitje sa më dinjitoze në Festivalin Folklorik Kombëtar Gjirokastër 2023.